Ja ku jemi prap, pjesa dytë, unë ndodhem zyrën e Kryeministrit të Shqipërisë, ma ta në ekranit, ndodhet Kristiano Xhanari me cilin në këtë emision, unë e bëj që nga viti i largët 2020, nga janari 2020, pa nisur pandemia. Ishte mandat 3-7, po, ka qenë mandati 2 nga fundi i Edi Ramës. Si kalon koha, jemi në mandat në 4. Unë me Kristiano këtu, do dalim pension të dy. S'kemi që bëjmë. Kjo është tjeta. Me çfarë merremi në të dy? Po me llafe, ç'të bëjmë tjetër? Sepse na ofron realiteti shqiptar lënd pa fund, po lënd. Që them, lënd Kristiano, më jep një çik lënd se dua ta komentoj një lajm brillant. Shive këtu. Balluku. Para zëvendës presidentit turk, s'ka mundur as një seri të telenovelave Sulejmani Madhërishëm. Mësova edhe historinë. Po miro, buri dheut. O Kristiano, ç'është kjo mo Kristiano? Ore, është e vërtet apo keni bërë me inteligjencë artificiale? Jo, thot Kristiano, keni edhe video këtu, mund ta klikoni. Po si mund të ketë pasur kohë një zëvendës kryeministre dhe ministre njëkohësisht, që të bëj edhe punët, të çaj dhe malet e Shqipërisë, të shtrojë dhe rrugët e Shqipërisë, e ndërkohë të ulet, qetë, dys në divan, të shojë të gjitha asnjë seri të Sulejmanit Madhërishëm. Mësova dhe historinë. Të paktën pas ka vletër për një gjë. Zonja pas ka mësuar historinë e Turqisë. Shpresoj që t'i ketë vyer për mirë, po Sulejmanin e Madhërishëm kjo e ka kryeministër. Çka harxuar kot, apo thua ka qenë në mbledhje qeverisë, ka parë Sulejmanin e Madhërishëm të Shqipërisë, pastaj kur ka parë serialin e ka materializuar, ka thënë, ta mos janë 2 pika ujë. Edi edhe Sula. Po më pëlqen shumë sinqeriteti, naiviteti. Pra, një zonë që është në sferat e larta të qeverisës, ka mësuar historinë përmes telenovelave. Kjo është një gjë e mrekullueshme, e mrekullueshme. Është një lloj sikur të thoj, për shembull, një adoleshent e ka mësuar seksin duke parë porno. Edhe këtu, historinë e Turqisë, ne pas kemi mësuar duke parë Sulejmanin e Madhërishëm dhe pik muhabeti. Ka nevojë të vazhdojmë, Kristi? Unë them që dalim në një informacion më relaksues, si thot Josefina. Urdhëroja i madh, giganti. Rrugëtimi gjatë në krye të qeverisë, Rama, kur arrin majën, je vetëm. Ka momente që më vjen që të vjen, vjen ati, të plasësh, por të heq dorë, jo. Po lexoj një lajm tjetër, po në burime serioze, që thoshte të rinjt dhe të moshuarit vuajnë nga vetmia. Dhe ky që i ka të dyja, ja ku është, je vetëm. Në maj, është ngjitur në maj, një alpinist vetmitar që ka ecur. Dhe unë them që ky i nderuari Edi Rama, shkëlqësia e tij, zoti Edi Rama, më falni për kyn, madje edhe në frëngjisht është llaf turpi kyja. Pra, kryeministri i Shqipërisë mendoj që është një nga njerëzit më me fat të historisë ndoshta të njerëzimit. Ishte një askush, as basketbolist, as piktor, as emigrant, as kështu, as ashtu. Një hiç, deri në moshë të caktuar, u paf. E merr Fatos Nano, cili të urojmë shërim shpejt, ka patur probleme me zemër këtë periudhë, edhe realisht i uroj shërim shpejt pas një jetë shumë çuditshme që ka patur dhe interesante me vuajtje dhe me majat e saj si. Nëse jemi këtu, edhe solli babuçin. Erdhi babuçi edhe filloi të lozi. Praf. Dhe luan edhe sot. Të prishin ato ambientet. Jo, të mos prishin, po ndërtohet kështu, jo të prishet kështu. Dhe në lojën e vet, ky njeri do vi një moment që ndoshta do lodhet, ndoshta edhe do ta konstatoj që jo çdo problem që i kalon në përmend duhet zbatuar në jetë. Ose do ta vënë të tjerët, mjeku për katës, do i thoj, "Tu të bësh pak pushim." Ama është njeriu më i lumtur. Çdo lloj idiotësie që ka kaluar në tru, natyrisht edhe genialiteti, plaf, e ka hedhur pas një lloj pengese. Çëndër mund të ketë një fëmijë më shumë se kaq. Pra, të doj të lozi me tritol, siç ka lozur Edi me shpopullim, zhvendosje njerëzish, me ripopullim, me kështu, ka lozur të gjitha. Të gjitha i ka lozur. Mendoj që
është një person i cili do t'iki shumë i lumtur nga kjo botë, nëse e një lumturin patjetër, se jo se dyshojnë tek Rama, po them që njeriu edhe pse mund duket i lumtur ose skematikisht i lumtur mund të jetë i vuajtur. Ky është i lumtur, derisa vazhdon, jo thot nuk iki, do thotë që është i lumtur. Po të kam marrë që është një nga ata njerëz që ka marrë jeta për mirë dhe unë i uroj jetë të gjatë, bile çap ku e pash në një vend, do ta them pak më poshtë këtë, gjë tjetër, por jam del sa marrë një lart gëzueshëm si çfarë model. O Kristiano, po ku ma gjete këtë avokat në Elbasan, avokati Bajrami, po heton për 3 vepra penale. O avokat, bëj half që çështja jote doli në media. Se po mos kishte dalë në media, do të kishim plasur në burg edhe jarebi të gjej avokatët të nxirë, ose të gjej argumentat e dur për të dalë. Ishte në fakt një çudi shumë e madhe. Prokurori që është pal, arreston avokatin që është pal. E kundra nuk mund ndodhi, avokati se arreston dot prokurorin. Ndërkohë prokurori ka arrestuar. Është një hap, unë do të thoja, me përvojën time është një hap shumë i rëndësishëm përpara se në kohën e Verit edhe i burgosnin, edhe i vrisin avokatrit, se i quanin gjë e keqe. Sot thjesht të arrestosh nuk është keq. Zën mend avokatrit e tjerë, bile dhe avokati i popullit i cili është sot në vitin e 4 zonja Ballanca, jashtë mandatit dhe për herë të tretë hapet procedura për avokatin e popullit. Do të them pak, imagjinoni në ç'vend jetojmë. Kështu që prokurori të arrestojë avokatin, besoj që është një gjë jo fort e çuditshme. Gjithsesi, Kristiano, ishim tek ai muhabeti me Ramën, ma nxirr çik. Shkencëtarët japonesë zbulojnë Chelsin për zgjatjen e jetëgjatësisë së njeriu deri në 250 vjet. Dhe neve urojmë faktikisht zgjatjen e jetës, jo zgjatjen e jetëgjatësisë. Po ne urojmë vërtet që ky ilaç 2 shishe të vinë sa më shpejt në Shqipëri. Shishën e parë të japim doktor Berishës. Sa mbushit 81 vjeç, 250, do më thënë të jetoj edhe sa i bje, 170 vjetë të tjera. Shishën e dytë, Edit. Edi është 60. E një, i bje 190 vjetë të tjera. Afërsisht. Se 251 mund tjetë, për shumë. Pa, ta pinë këtë ilaçin, edhe ti kemi, se na e bën zemra pam, sa hapim, edhe mendojmë që mund të ndodhe një gjë e keqe këtyre udhëheqësve, na duket sikur shëmbet bota. Shiko, kur ka vdekur Enver Hoxha, se thon njerëzit, pse qanë shqiptarët? Qanë se ishin mësuar me Enverin. Edhe ata që ishin të burgosur politik, ishin mësuar me këtë. Kush do vinte mbrapa ishte stres i madh, kupton? Edhe ne jemi mësuar me doktor Berishën po. Edhe do të sikur tjetë edhe 150 vjetë të tjera, për shembull. Kryetari i opozitës nuk e gjen gjë opozitën. Mirë është, edhe Shqipërinë. Siç edhe nuk e gjen gjë nëse Rama është kryeministri i Shqipërisë. Po, është në dorë të japonezëve. Kush i njeh, kush ka miqësia Krushqin Japoni, të thonë një llaf që kemi nevojën e shqiptarët, ta marrim 2 shisha duam. Një për Ramën, një për Berishën, kaq. Tjerë pastaj janë të zëvendësueshëm. Ma iq. Bie numri lindjeve në Kosovë. Se si ka hyrë në atë shok, se jam dakord shumë mirë që ka për Kosovën. Ama po të e hyrë Shqipërisë. Ju kam thënë që në përmet ka vite që ka 0 lindje në maternitet. Për shkak se nga shpobullimi edhe ato gra që ngelen në shtatzan shkojnë edhe lindin në Gjirokastër, maternitet Gjirokastërës. Në përmet ndonjë diare, ndonjë dhimbje koke, megjithëse është Alamet Spitali, gjë tjetër Noc Roku. Bie numri lindjeve në Kosovë, atje ku është në varr Çubriloviçi, kush e di se si feston. E bëri planin i ziu për spopulluar trojet shqiptare, nuk i ndezi. Mbaroi lufta ushtuar shqiptarët nga 2 anët e kufirit. Urdhoni ku e keni. Këtu jemi, tash më nxirr dhe i lajm tjetër, ikëm nga vendi, kemi lajm tjetër, Pekin. Jo, Pekin, fal. Ndodhet në anën tjetër të botës. Pekini ndodhet mes Rogozhinës edhe Elbasanit. Pekin është larg. Kina, influencerët
pa diploma s'mund të flasin për mjekësinë, ligjet apo financat. Ju e keni parë që hapni Facebookun për shembull, YouTubein, edhe u dalin njerëz që thonë doni të kuroni prostatin, merrni xhinxërfill, e përzjeni me energjik, merrni një hurm, jo shumë të pjekur, po jo fare të papjekur. E piqni 7 minuta, e nxirrni nga furra, shtrydhni një limon, ishin lëkurën, pjesën e bërthamave largojni, por nuk i shqoni aq larg se do t'i bluani. Pjeni, vëreni dhe kompres në badë dhe ju ikën prostata. Për shembull, çfarë nuk ka në internet, dhe kjo është në kuadër të lirisë së shprehjes. Dhe njerëzit lexojnë e thon budalliqe nga më të ndryshme, të keqen në tokës sheshtë. Njerëzit shërojnë kancerin me gjëra që shohin dhe gjenin në internet. Dhe unë këtu, në rastin konkret, do të thoja që nuk e ka keq. Për herë të parë që jam dakord me Kinën. Influencerët pa diplom, pra nëse nuk janë mirë, duhet ta vendosi filani, ta zëm mentor Petrela, mjek e nxjerr atje dhe thot, rekomandoj këtë gjë. Kemi parë që me inteligjencë artificiale i bëjnë dhe këta kohë, i marrin foto dhe bëjnë sikur flasë, po të paktën gjysma të keqes, për ligjet apo për financat, se janë të gjithë jurist, biznesmen edhe mjek në rrjetet sociale. E para herë që jam dakord me Kinën dhe e fundit. Të lutem, të fundit me që thamë. Banka botërore, pothuaj 700 milion njerëz në mbar botën, jetojnë në varfëri ekstreme. Varfëri ekstreme do thot mjerim. Do thot mos marrësh as kalorit minimale për të jetuar. 700 milion. Po bëjun një rumballakin, nëse ne jemi 8 miliard, po për lehtësi po i bie 7 miliard. 700 milion i thon një. Në 10 njerëz në mbar botën jeton në varfëri ekstreme. Pra, ndërkohë që ne merremi me sa gjini ka njeriu. Dhe këtë nuk merret njeriu në varfëri ekstreme, merret i tengopuri. Qofse ne merremi me vajtje në hënë, në Mars, e me histori të tilla, në botë 1 në 10 vet vdes për bukë. Vdes për bukë. Dhe ajo që është e çuditshme dhe e tmerrshme, politikat botërore nuk merren me zhdukjen e varfërisë ekstreme. Jo, merren me lloj agjende. Pra në vend që të zhdukin varfërinë ekstreme dhe varfërinë në total, janë duke zhdukur shtresën e mesme, sidomos këto agjendat woke globaliste, për të rritur skllavërimin. Çfarë them, ta vazhdoj këtë si temë? Ç'kuptim ka? Juve do të dëgjoni udhëheqësit tuaj, do të mendoni që lëre këtë, çfarë tha doktori mbrëm, çfarë tha piktori sot. Kështu që unë me Kristiano po ikim të fusim një çaj tani në darkë, edhe me kismet shifemi të anën tjetër. Nga Armir Shkurti, Kristiano Xhanari, Zjarr Televizion, natë e mirë, miru takofshim.